Përveçse është një libër artistik i bukur për ta pasur në shtëpi secila bibliotek, është edhe i rëndësishëm pasi bëhet fjalë për një libër të parë që ka grumbulluar veshjet me elementet artistike për sa i përket veshjeve popullore në Maqedoninë e Veriut, veshjeve popullore shqiptare natyrisht. Ne kemi në studio zënjën Zeina Halimi, autoren e këtij librit, me cilën do flasim për detajet rreth promovimit. Po jo vetëm promovimit, sepse promovimi është një punë më e lehtë dhe bëhet krejt në fund. Po para kësaj është ajo puna e vështirë, grumbullimi, sistemimi, fotografimi, e shumë storje të tjera të cilat zonja Zeina ndonjëherë na i rrëfeneve kështu privatisht gjëra shumë interesante, por nuk e dim se çfarë do na rrëfej sot për sa i përket mënyrës së përpilimit të këtij libri deri te finalizimi. Mirëseerdhët zonja Zeina. Mirëseerdhë, faleminderit për ftesën. Së pari ju përgëzojmë për gjithë këtë punë. Televizioni Artsat vazhdimisht ka kujdes për sa i përket promovimit të kulturës të trashëgimisë kombëtare në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Ju e bëni gjithmonë punën më të vështirë, ne më të lehtë. Po, megjithatë, nëse puna ime nuk do të shpaloset, dikundi ajo do të ngelet në përsirtare. Në këtë mënyrë, shiqësit kanë mundësi të shohin se çfarë veshje të bukura ka veshje kombëtare ose popullore dikund të qenë ka ky vend. Kjo të rev e banuar edhe me shqiptarë. Ju jeni në pension, por gjithmonë them që pensionerët e brezit tuaj në përgjithësi janë shumë punëtor edhe nxjerrin shumë punë në dritë, nuk din të pushojnë. Faleminderit, po unë që 2-3 vite jam në pension, por nuk do të thotë se këtë punë e kam bërë vetëm në pension. Kjo punë imja në lidhje me pasionin ndaj veshjes ka filluar që është vitet 1995, kur unë kam qenë edhe antare jurist profesionale për veshjet kombëtare në festivalin Çari Këndon, 3 vjet radhazi, dhe aty u takova me shumë njerëz profesionist, etnolog, etnomuzikolog, me të cilën kisha prej të cilëve kisha mundësi të mësoj shumë. Por po ashtu edhe aty takova veshjet më të bukura që ekzistojnë në vendin tonë. Ajo ka qenë me të vërtetë para shumë vitesh, mirë po unë prej atëherë kam fillu të amleth materialin, kurse si pasion e kam pas qysh 5-16 vjeqare, i kam rrujt me fanatizm, veshjet e gjyshes time, të nanës time, dhe kam marrë prej halave, prej tezave, dhe kështu vazhdimisht kam grumbullu material. Ju keni një muzet tuaj në shpia, po me veshjet? Une, po, kam unë veshjet, në përgjithësi veshët e kombëtare i kam disa që mi kanë dhuru, diçka kam ble, i kam në shtëpi. Kurse vllau im edhe ai kishte një muzeu familjar në shtëpinë familjare që kemi pas në Leonov, edhe ai në atë muze ka grumbulluar mjaft elemente të cilat janë elemente të vjetra, janë vegla pune, janë vegla të përdorimit të përgjithshëm dhe kështu me radhë. Ashtu që edhe unë edhe vllau e kemi pas pasion të mbledhim gjërat e vjetra, të ruajmë ato dhe nëpërmjet atyre të tregojmë historinë e popullit ton ose trashëgiminë kulturore të popullit ton. Por ju keni vendosur të na jepni këtë pasuri. Vllau nuk ka botuar diçka apo jo? Për fat të keq vllau nuk e kam, po ai ka si muzej e bani, por ja tash si më nuk e kishte në plan edhe ai të boton, por ndoshta do ta botojmë edhe librin atij. Shumë mirë. Këtu kemi vequar në fakt disa prej fotografive që na keni përcjellur ju rreth promovimit, disa inserte, disa fotografi të shkëputura nga libri me veshje të veçanta, të cilat i keni përmbledhur në libër. Sa veshje mund të jenë gjithsej këto që ju i keni vequar? Dhe cilat zona janë? Veshjet janë të ndara në 8 zona. Më mungon në zona e manastirit, për fat keq se gjeta shumë material. Po edhe s'kisha edhe shumë kohë për shkak se kisha kohën e limitume, për shkak se botimin e partë të këti libri e bona mendimën financiare të Ministrisë për Kulturë. Mirë po, këtë libër është mjaft i kushtueshëm, ashtu që nuk mund të bëj shumë ekzemplar, dhe atëhere stafi i Universitetit të Tetovës të reguar një zemërgjërsi dhe vendosën ato të abotojnë në një numër më të madhë ekzemplarës. Në përgjithësi, ky libër ka pas shumë punë dhe nëse fillojmë prej zanafillën që tash e ka prej vitit 1995 dhe
do shta jo në mënyrë permanente, po vazhdimisht. Po punën më të madhe e kam bërë vitin 2023, kur unë vendosa të shëtis trojet shqiptare, dhe me thanë trojet ku banojnë ende, ose dikunde dhe nuk banojnë, por jam gjinë të gjej disa ekzemplar të veshjeve, dhe t'i prezentojnë në këtë liber, e cili mund të dikush më qënë atlas, dikush i thot është monografi, por është me gjithësi më shumë se një liber. Është më shumë se një liber, është shumë i bukur, është kolor, dhe kjo është fakti pse kushton shumë kjo liber, përveç për mbajtjes që është e rallë, sepse ju jeni e para që dokumentoni këto veshje. Po nuk e di ndoshta jam e para, por unë e bana ashtu si unë kam mendu ta boj, se ka disa libra edhe në të Kosovës, të Shqipnisë, po aty janë veshjet komplet, nuk janë të përshkruara, po janë faktikisht si veshje katalog, kurse unë në këtë libër kam bërë edhe shpjegimin e veshjes, strukturën e veshjes dhe e kam përshkruar çdo element të veshjes, duke përdor emrin original të ati vendi, se si e përdorin, për shembull nëse dikun të përdorin fotajk, dikun të skutache, dikun të peshterk, dhe kështu, unë i kam shënur në mënyrë originale dhe i kam përshkruar ato një më sipas grup moshave që i veshin. Shumë mirë e dim se veshjet dalojnë sipas grup moshave për fëmijë, për të vjetër, për raste, për çka ato vishën, janë në raste festive apo janë raste mortje, dhe kështu me radhë ose raste për kur veshën për rrugë, dhe jam mundu që të bëj një ndarje dhe sa ta bëj këtë libër dhe këto shpjegime sa më të afërta për lexuesin ose edhe për shiquesin. Tash unë e ndaj këto lexues shiques për shkak se këtu ka edhe për të lexuar, por ka edhe shumë për të shiquar se si duken ato veshje dhe për çfarë rasti veshet. E bukur është që është edhe në gjuhën angleze. Po, qëllimi nuk ishte që neve të bëjmë, unë veçanërisht të bëj libër vetëm për ta lexuar ne. Po është të mirë që të na njohin edhe tjerët. Të na njohin se ne kemi një kulturë shumë të hershme, e cila pasqyrohet në këto veshje, veçanërisht aksesorët të cilët janë edhe të shekullit ndoshta edhe 18-19, që nuk kemi një histori që të mund të dimë se cilës kohë janë. Por veçanërisht unë këtu te ky libër kisha dëshirë ta shprehi artin, artin dhe kreativitetin e gruas shqiptare, e cila ndoshta edhe pa shkolluar, ndoshta edhe vetëm me 4 vjet shkollë, po aq i bukur i ka kombinuar. I ka kombinuar ngjyrat, i ka kombinuar ato materialet për punime dhe kështu me radhë, po veçanërisht janë shumë interesante motivet të cilat japin porosi. Japim porosi. Ja, kemi disa veshje në të cilën, ja tash këtu e kemi një element të veshjes, kaloj pak për para, është një futajk e cila është prej shatrave shqiptare të Velezit, dhe aty në bordurën e asaj futajkës është e fshehur Shqiponja. Dhe nëse neve do të analizojmë pak, ato gra e kanë shpre atë përkatësin komptare. Në shumë raste e përshprejnë përkatësin fetare, ose, por më tepër, me gjitha të ka shku ka jo, ta shprejnë përkatësin komptare, në përmjet gjullëpërës, në përmjet vekut. Ndryshojnë veshjet populore nga viti në vit, nga dekada në dekadë, tash kanë ndryshuar shumë, nuk janë më si dikur, për shembull. Nëse shohim dhe fotografit këtu që na shfaqen, qëllimi kanë pasuar shumë ndryshime, prej zone në zonë, prej dekade në dekadë. Qëllimi im ka qenë tash ta zbuloj dhe ta prezantoj artin, kryesisht. Prandaj edhe libri mban titullin Arti Popullor në veshjet shqiptare në Maqedoninë e. Por jam mundu të gjej atë që është më autoktone, që është më e vjetër. Janë këtë fotografi, i kemi këmbëzat të cilat përdoren në rrethin e Kërçovës, të cilat janë të vejura, ndoshta në fillim të shekullit 20, janë 100 vjeçare. E ju ku i keni gjetë? Unë i kam, mu mi ka dhuru një familje, një fshatit Greshnic të Kërçovës, por edhe shumë veta më kanë dhuru, që i falimderoj shumë. Faktikisht janë koautorët e këti librit, konsiderojt, këta që të kam bëhë durata, apo jo? Po, unë
për ta bërë këtë libër, se kalojmë prej teme në temë, po për ta bërë këtë libër, unë duhet t'ju falenderoj shumë atyne që më ndihmuan. Ato që më ndihmuan mund t'jene edhe një mbi 70, ndoshta edhe 100 veta. Se nëse edhe dikush më ka dhënë një element të veshjes, unë e falenderoj se me atë ai element dënjë më ka falë komune, por ato që s'ma kanë falë, mjafton që e kanë fotografu dhe ai do t'jeton sa do t'jet edhe libri. Edhe do t'a shofin të gjithë njerëzit që janë të interesuar. Kanë gjallur interes goxha libri. Në fakt, çdo libër që boton, kohëve të fundit po ngjall shumë interes. Këtu jemi te promovimi i librit në UT. Po. Çka u tha për librin? Këtu te promovimi, po edhe për fillimin e ta botoj këtë libër, kur unë konkurova në Ministrinë e Arsimit, atëhere më modeshti keme edhe recenzentët të cilët do të më përkrahin. Dhe unë e kisha dy recenzentët të mrekullueshme e të cilat meren me këtë problematik, njëna është etnologja Hirijete, Ziberi, kurse tjetra është ka të kryer dhe jep lëndën e historisë së artit, zonja Yıldız Asani, po po ashtu ndihmë të madhe kisha edhe prej redaktorit Izai Mërtizani. Këto dy recenzentet, kur e përshkrytën librin, materialin, masi ende nuk ishte libri, atëhere ato më thanë më sundal, vazhdo, bane, është një pasuri e madhe që duhet të shprehesh. Çdo kush që më kanë ndihmu, kanë qelë arkat e veta, që nuk është e letë. Nuk është e letë të shkosh një herë në teren. Për shembull, prej Tetove deri në Jabullqisht ka 3 orë gjysë rrugë. Por e mendova, a është larg? Jo, nuk ishte larg. Kur e mendova se Edith Durhami ka ardhur prej Anglisë, edhe si mjet nuk ka pas vetur, po deri diku ka ardhur me vapor apo mandej me kal dhe na ka lënë neve gjurmë të kulturës tonë shqiptare në Shqipëri dhe viset e banume me shqiptar. Po nuk janë kur gjithë ashtë 3 ore gjysë. Dhe edhe për udhtime më kanë ndihmu edhe bashkëshorti, dikun kam shku me bashkëshortin, më kanë ndihmu një nip imi i Tetovës, më kemi shku në viset malore, lulzimi, një nip tjetër, Arben Jashari, aj po ashtu më kanë ndihmu, kam shku. Po do t'i përmend edhe familjet që qelën, hapën derën, dhe ato gratë të mrekullueshme që hapën arkat e tyre në familja Bastriut në Jabullqisht, familja e Muarem Shaqirit në Patishkarek, mandej një familje në Sërbic, një vajz, një grua e re, Valbona, mandej në Radolisht, familja Hajro, dhe shumë familje që ndoshta kërke faljet nuk do t'i përmendi të gjithë, mos t'a hupim edhe kohën për t'a pa më mirë librin, dhe të gjithë ato gratë të cilat i veshën, vajzat të cilat shpesh i ka marrur me vete, përshkak se në disa fshatra vajzat e tyre nuk veshëshen, dhe unë i kam marrë prej Tetove, kam shku në një fshat malor, atje i kam vesh me veshjet kombëtare, i kam fotografu dhe tash janë në libër. Shumë e rëndësishme edhe detajet, se për shembull të zonave ndryshme nuk e din mënyrën si vishën, detajet që vijnë. Po, diçka dikundi kam ditë, për rekën dhe kam ditë, për sa i përket viseve tjera, nuk e kam ditë si emrohen, për shembull. Emrimet janë të ndryshme, prej një fshatit, vetë popullit thotë shtëpia, katun të adet, shpje Marifer. Dume të ndë njëre ndodhë që në njëtim fshat, gjejmë dy gjana. Mirë, por në përgjithsi, si bazë zonave që i kam nda në këtë rast, struktura e veshës, struktura e përgjithme është e njëtë. Mirë, por dalojnë modelet. Për shembol, dalojnë për parset, punimi jelekut i dalonë, bështë kështu. Këtu kemi një veshje aristokrate? Këtu kemi një veshje të vjetër që i takon një familje së njoftur paloshe në Tetovë dhe është punim dore dhe jo rasisht e mora. Masi edhe vetë titulli është arti. Nuk do të të se vetëm në përfshatra, po arti ne kemi pas edhe në përqytete. Po, normal, këtu i falimderoj Zamirës që ma dërgoj këtë fotografi, nuk e kam bëune, ajo ma dërgoj Luljeta Paloshi dhe të jetë një histori se këj punim është, këj fëstan është mbi 100 vjeçar. Ne do përpiqemi që të shpërndajmë edhe disa fotografi të cilat se kishim këshu. Këtu është një fotografi që e kam bërë në muzeun e Tetovës
me dimijat të cilat ky lloj dimijave ose ky model i takon vitit 1903. Shumë të hershme. Shumë të hershme dhe për fat të mirë të rujtura dhe për fat të mirë që më lejuan të veshë këto vajzat. Ja, tu i keni edhe detajet gjithmonë. Po, pra pa çdo faqe janë edhe detajet, po, elementet po, që e përbëjnë atë veshje. Po, janë edhe pse shpesh themi jo shpesh, po edhe kjo është veshje orientale, veshjet me dimia. Mirë po mbasi mbi 150 vjet veç përdoren në vendin ton, ku jemi të banuar me shqiptar, por këtë veshje kanë përdorë edhe nacionalitete tjera në Serbi, në Maqedonit. Edhe kjo ka qenë veshje e kohës. Nuk është autoktone shqiptare, por e marrën më si autoktone, më si e përdoret shumë si veshje popullore. Tu kemi një jelek që është kjo, pashtu. Po ashtu edhe kjo jelek është jelek që i takon fillim shekullit 20, dhe është punuar shumë bukur dhe është i rujtur, po ashtu në muzeun e Tetovës. Po, është i njëjti jelek, po i kam bërë ato fotografit nga të dy anët që të duket më mirë se si është e premja dhe se si është struktura. Dhe këtu kemi punim, po ashtu, këto janë... Ky është një jelek që kërkohet shumë, që vesa, ju e keni këtë jelek. Ky është një jelek me mangë, ose e quaj me mitani shkurt, ka emnime të ndryshme varësisht prej vendit, po kryesisht këto janë të Pologut, janë të qytetit të Tetovës dhe të Gostivarit. Si pas jush, cila zoni ka më specifike, ose më të bukra, më me shumë gjyra këto... Po, dini se... E kam rëndu edhe unë këtë pytje, për nuk mund t'i daloj. Gjdo një nga zonë i ka karakteristikat e veta, e ka artin e vetë, ato gra e ka shpre kreativitetin e vetë, ashtu që gjdo një zonë ka vlerat e veta. Dhe nuk mund dajnë, me sasi, nuk mund t'i dajnë. Por shemu Kërçova të bëm për shtypje me veshje, tash nuk e di nëse mund të gjejmë. Po janë ndoshta veshjet më të rënda për të vesh, kanë më shumë procedurë dhe risë. Po, e këtu i ke një fotografi, është pak karakteristike, është mirë të shifet, që e kam pas problem të gjej, desha të jetë sa ma autoktone edhe të gjej edhe mënyrën e lidhje së kokës. Si thonë kësa? I thonë këvrak, edhe tash në këtë rast është këvraku i lidhun shkurt, do me thanë që nuk duken gërshetat, dhe janë punim në viset e Pologut që i kanë përdorë dhe këtu kemi një artë me të vërtet shumë të bukur dhe një struktur të bukur edhe pse i takon paka shumë orientit. Por këtu ishte karakteristike lidhja e kokës, lidhja e shamis që quhet kovrak. Kovrak. Kovrak, marësish për të folë mes të shakrave. Besoj që i kujtohet njerëzve që i kanë bëjtë këto mërët. Po, nanat e ty në mësiguri. Që kanë qenë të punuare oja. Po, ta shi shumë është oja që janë këta që janë... Po, ato rethe për qarë janë me oja, edhe këmisha është e mëndafsh dhe me oja. Me oja me gjilpan dhe një punim shmirant. Që ka qenë edhe i kushtushëm. Edhe i kushtushëm, por edhe që ka marë shumë ko. Arsjeton ju, për shemo, qmimin, raport me kohën që është harxuar? Po, arsjetohet qmimi, po na atë ko kur femna nuk ka qenë asë në shkollë të shkoje, pa ja është marrë me pregaditjen e pajës, edhe në pajë, është dashtë. Edhe këto është karakteristike, kjo pjesë e pasme e gruës me veshja me kaftan, shumë e njoftu në viset e Pologut, për tashma veç ka marrë edhe kastruga e përdorin, kërçova e përdorin, po këtu karakteristike janë gërshetat të cilat... Si që eshin gërshetat me veshët që lidhen? Apo janë? Ato janë të veshja rekës. Ato janë gërshetat të zbukuruara me monedat arit dhe tashme nuk përdorin ato, asku, nuk i kam pa. Lira, apo, si që? Po, lirat janë të mdhaja, mbaret, qëfar kam pas, apo kam pas ato... Florit e vogël që i kanë qënë me nduhije, këto janë mincat e Austrisë. Mincat e Austrisë, pa. Jo e keni mbajtur veshje populore për shumë, kërë keni qenë nuse e re? Ja, nuk kam asë. Këtu kemi një, po ashtu një kaftan shumë të bukur dhe një veshje të burave. Po, është interesante se edhe burat kanë pas veshje. Po, edhe mund pëlqenë kur vajzat e reja intelektuale kanë dëshirë të veshën me veshën kombëtare edhe të rritë. Kanë dëshirë të veshën me veshje kombëtare që më starohet ajo kultura që e kemi pas tash. Normal, jemi më shumë nga ajo qytetërimi dhe veshja
që e quajmë veshje qytetare. Po, dhe kjo është ka rëndësinë vetë, edhe sidomos të huajt janë të interesuar, për shembull, për këto elemente që janë tonat, si puna e skutaqes, për shembull. Edhe kjo fotografi është e vjetër dhe këtu kemi një vajzë me skutaqe, ajo, dhe me thamë, që lidet për para dhe lidet në bel, quhet me skutaqe dhe është e vejtur në veg. E vejtur në veg dhe duke e vejur ato kanë bë një bordur shumë të bukur, dhe çdo vajzë është mundu ta ketë këtë skutaqe unikate, që mos jetë si e dikujt tjetër, dhe kështu, duke menduar që çdo njëna të jetë e veçantë, kanë bërë shumë modele dhe kanë shpreh shumë artë. Në fakt janë zhduk tashmë këto tradita, vejtja në veke. Po, tash i kemi... Tash mund, janë të ralla, vetëm mund t'i gjejmë për t'i pa, dikun, si puna... Kjo fotografi është shkrepër 1995, kur veç fillova të tregoj një interesim për veshjet sa më shumë në festivalin Shari Këndon në Tetov, 1995. Këto e një grup të malsis, faktikisht kjo është veshja e malsis Tetovës. Po e mbajnë edhe fusha. Aksesorët të bëjmë përshtypje që janë të kushtushëm, argent, arf, ka për shembull aksesorët, ka qërape të leshta? Po, qërape nuk hynë atë grupin e aksesorëve, qërapet hynë në pjesën e veshjes, e cila ka disa qëllime, për shembull veshët për të mbrojtë prej të ftoftit. Po këto më shumë janë për bukur, a? Por, kur bëhet fjalë për veshjet festive, apo veshjet e nusëve, edhe të rive, aty kemi veç një artë më të shprehur. Për shembull, si mbas grup moshave, nëse kemi një element të veshjes të fëmis, është me më pak elemente të punuara, ose të zbukuruara. Turit, fëmija, ato shtohen. Mësë të e për më kanë të nusët. Nusët dhe mande vazhdojnë, përsëri të paksohet deri në moshën e vjetër. Kjo është poshtë një fotografi e vjetër, 1995. Një nusë. Kjo, kemi këtu një shoqëri kulturë artistike të Dibrës, e cila më kanë ndihmuar mjaft për ta pasë, si ka qenë veshja atëherë, se prej atëherë kanë kalu 30 vjetë. Dhe kjo shoqëri, përveç programit që tregoj dhe veshjet e bukra dibrane, që nuk do të janë veç këto, po janë shumë llojshme. Në fakt, libri është, nuk e di sa faqe, shumë voluminos, 300 faqe, dhe se cila faqe është kolor, ka dhe këngë në fund, po shof? Ka një këngë cila, dhe unë do të kisha dash të shkrish pak të veshja e Malit Thatë, është shumë interesant, e Kërçovës, ja, edhe këtu kemi... Me këshu, argjenda, po, the që janë argjend këto si monedë. Po, argjend, janë, po ka aty një jelek, po ashtu me para të argjendit, e cili është shekullin 19, e Kërçovës, po është shumë i vjetër, dhe është mirë aty të Kërçova, kaloa Dibrën, kaloa se, jojo, kaloa këndë, jojo, kanë këndë, po, të Kërçova gjejmë shumë elemente dhe shumë motive, të cilat shumë bukur i përshkryti redaktori i Zaimi, dhe aty kemi shumë motive me porosi. Vazhdo edhe pak të Kërçova, ende jetë Struga. Jam të Struga, po, peshtelkat. Ato i kanë me qindjane. E kjo, a? Ajo, po tash, desha vetë për... Po, kjo është një veshje shumë e pasur, edhe shumë e kushtushme. Kjo veshje është tash si veshjet, mendoj është ende në përfesta dhe në përdarsme e përdorin. I kemi parë shumë shpesh dhe ne vëna bënë shumë përshqipit. Por nuk të kisha dash që të shkush pak ma ande, ka një veshje që me vjetër në të cilën, këtu kemi veshjen e burave të Kërçovës, edhe të vajzave, po ashtu të festivalit, fotografi e festivalit, këto janë po ashtu të vjetra, vazhdojmë. Qerapet shumë bukura, matë bukura të duket Kërçova. Me elemente të ndryshme, këtu kemi veshja me mitane. Ka shumë gjana, por për të pa, njërë ato duhet të blejnë. E këto janë... Ndalemi që këtu pak, këtu kemi një veshje pak matë vjetër, që më ka ndëru në një fshatë, edhe këtu kemi kolbashin. Ky kolbashi është i përbëm... Cila është kolbashi? Kolbashi është ajo kunora në kokë dhe këto që janë të lëshume si plakat të vogla. Kjo këtu është kolbashi? Po, kjo vajza e ka në kokë dhe aty është në dy. Të ky kolbashi dhe të ajo futa, po rize si e qujnë në Kërçovë, kemi shumë porosi. Janë plakat të radhitura. Për shumë, njëna plak të regonë
shelgu, që tregon ripërtrirje të familjes. Në një plak ka pëllumbin, që tregon paq, do me ta nusja shkon të kalon jeta në paq. Kemi aty të me ruza të punu me dorën, do me ta në dora që ka qëndisate. E këto janë dy korda i qunë, janë të i vëndojnë rreth qafës, dhe këtu shifni sa elementet bukra kemi. E kemi shqiponjën, e kemi elementin njeri, e kemi... Këto krejt me dorë janë të bame, që është rëndësishme. Këto janë të punume me ruzat të imta dhe qëto njëna prej këtyne që shofim e ka një porosi që tregon, ja kemi shqiponje që tregon përkatësin komtare. Aty ma kemi një ornamente ndryshme. Ja, edhe këtu është një veshje e Kërçovës, po tash me një fes, tash fes, si thonë. Unë mendoj se nuk di që... Kur ta shofim vetë, do ta lexojnë, çdo gjë është e sqaruar. Ka shumë të bukura, nesa për ta ngjallur kurrëshqin, për ata që duan ta gjejnë librin, për shkak që ta kenë, besoj që secila shtëpi do kishte dashur që të ketë këtë librin. Po, ky libër ka ende shumë pasuri, vazhdon atje mali i thatë, patishkareka, jabullqista që nuk i tregove, se ndoshta s'na premton edhe koha. Edhe ta lëm zvarë kurrëshqin e shikuesve. Njerëzve të shdim, se ka shumë elemente të bukra të veshjes mali i thatë. Tuk fillu prej Koritës, Gurgurnica, Sallareva. Mande, elemente shumë interesante ka ajo pjesa e Karshiakës, tuk fillu prej Sarajit, Kryshopek kam qenë atë me një familje ku aty fotografova një veshje shumë bukur, shumë stilistike. Mandeja në fshatin Patishkarek dhe disa fshatra për rreth, po ashtu ka një veshje karakteristike edhe me të gjithë janë me emrime autoktone, emrime tonë shqiptare. Ashtu si quen në zonat, kjo ishte e bukur. Unë i kam shënu ashtu si quen në zonat. Nuk do të se s'kam bo gabime, mundet dikunde dhe kam bo dhe një lëshim, kam bo dhe një gabim, por me gjitha te në përgjithsi, asë një libër nuk mund tjetë ideal. Dhe ma mirë se ju nuk besoj që i njem këto. Por ka qenë kënaqësi t'i shof ato punime dhe atë artin dhe atë kreativitetin e gruas shqiptare. Faleminderit shumë. Edhe puna ju që keni bërë është një punë shumë e lodhshme, besoj, që ju e keni bërë me shumë kënaqësi, është kreative, është të falenderojmë në emër gjithëve, besoj që gjithë janë kënaq për derisa kam pa fotografitë këtu që i shfaqem. Nuk e di ndoshta... Dikujt ja kujtoni edhe kur ka qenë nuse, kur i kam bajtur të veshje ndoshta. Me siguri, nuk është lodhje nëse diçka e donë. Unë nuk e kam këtë profesion. Unë e profesionin tim e kam në arsim, kam qenë tam kohë në arsim. Por, kjo është pasioni im, edhe mendoj se dhe njëherë pasioni ja kalon edhe profesioni, nësi këte e boj me dëshirë. Nuk është kërku prej me, unë e kam bo vetë me dëshirë, edhe e falimderoj të gjitha ato edhe njëherë që më ndimun, po ashtu edhe Arsatit që bani shpalosin e këti libri. Falimderit shumë juve dhe uroj që të ketë sa më shumë njerës që do të kenë kaq pasion sa keni ju për këtë profesion. Besoj se do të ketë, edhe është mirë edhe të rritë. Nuk është kretë materiali këtu, ka edhe shumë në terene. Ngelet për të bërë. Të lëmë edhe dikush tjetër të banë. Pa tjetër, pse jo edhe ju? Po, nëse dhe ke mundësi, pse jo. Faleminderit shumë, uroj të shihemi shpejt me rrisit tjera. Faleminderit edhe nga juve. Ne do ndajemi këtu, ju vazhdoni që ndroni me ne, pasi do të kemi pas pak këndin e librit me gazetarin tonë Emra Bilali, i cili ka tëftuar një autore, me Ireme Kajoli Tusha, me cilën kam folur për librat, sigurisht. Vazhdoni që ndroni me ne.